Ky mëngjes e ka gjetur Athinën të veshur me një re tymi që ka pushtuar të gjithë kryeqytetin grek. Zjarri i ditëve të fundit në pyjet në rrethinat e Athinës ka lënë pas tokë të djegur, po ashtu edhe dhjetra makina biznese e shtëpi. Autoritetet i kanë bërë thirrje banorëve të qëndrojnë të mbyllur në shtëpi për të mos patur probleme nga ajri i rënduar. Kushtet e motit janë ekstreme, jemi në alert, duhet të shmangim çdo aktivitet tonin për shkak të zjarreve. E theksoj edhe një herë, sot edhe në vijim, duhet të qëndroni brenda në shtëpi. Përveç situatës kritike në Malin Parnitha, 20 kilometra në veri të Athinës, zerret po shkrëmbojnë tokë pyje edhe në rajonet e Mesinis dhe Manis në Peloponez edhe në ishullin e Evias. Avionët po punojnë pa pushim dhe shpresojnë që të mund të shuojmë çdo vatër zjarri. Zjarfiksit po punojnë në disa vatra që nuk janë shumë serioze. Reja tymit ka pushtuar dhe një nga destinacionet më të famshme turistike, tempullin e Partenonit në kodrat të Akropolis. Me Greqinë që po përjeton valën më të nxehtë të ngrohtit në 30 vitet e fundit, rreziku nga zjarret është shumë i lartë në pjesën më të madhe të vendit. Për të tretën ditë me radhë, temperaturat i tek kaluan 40 gradë Celsius. Zjarret e ditëve të fundit, sipas një raporti paraprak, kanë shkrëmbuar mbi 90 shtëpi, 27 biznese e më shumë se 80 automjete.